Çdo gjë e gjallë zotëron vullnet dhe dashuri. Nëse kjo që u përmend më parë u bë e njohur për ty, atëherë dije se çdo gjë e gjallë zotëron vullnet, dashuri dhe vepër sipas llojit. Çdo trup lëvizës e ka origjinën e lëvizjes së tij nga dashuria dhe vullneti. Interesat e krijesave plotësohen vetëm nëse lëvizjet dhe dashuria e tyre i kushtohen vetëm krijuesit, ashtu siç nuk mund të ekzistojnë pa krijimin e tij shembullor. Për këtë arsye, Allahu Xheleshanuhu thot: "E sikur në të dyja, tokë dhe qiej, të kishte zotëra të tjerë përveç Allahut, ata do të prisheshin." Dhe nuk ka thënë se nuk do të ekzistonin, as nuk ka thënë se do të zhdukeshin. Allahu i lavdëruar i ka mundësi të lërë ato ekzistente dhe kur janë të prishura. Ato mund të jenë të rregullta vetëm me lejen e Allahut vetëm, i cili është i adhuruari i tyre dhe i adhuruari i gjithë shkaje që përmbajnë dhe prehet në to. Sikur në këtë botë të kishte dy zota, sistemi i saj do të prishej në mënyrë katastrofike, sepse çdo zot do të kërkonte sundimin e tjetrit, pushtetin mbi tjetrin dhe pushtetin vetëm për vete. Partneriteti është një mangësi e madhe që bie ndeshme për sosshmërinë e qenurit zot. Zoti nuk mund t'i lejoj vetes që të jetë i mangët. Nëse njëri mposht tjetrin, triumfatori do të ishte zoti i vetëm, ndërsa imposhturi nuk do të ishte zot. Nëse njëri prej tyre mposht tjetrin, kjo do të tregoj domosdoshmërisht pafuqin dhe mangësin e të dyve. Mbi ta duhet të jetë një zot i plot fuqishëm që t'i gjykoj. Në të kundërtën, çdo njëri prej tyre do të veqohej me gjithçka që kish krijuar. Çdo njëri prej tyre do të kërkonte mposhtjen e tjetrit. Kjo do të thotë që qiejt dhe toka të prishen me gjithçka kanë brenda, ashtu siç ndodh rëndom në një vend që shkatërrohet nëse drejtojnë dy mbretër rival, ose si gruaja kur ka dy burra, ose mbarsja e deves me dy hamshor. Origjina e prishjes së botës qëndron pikërisht në mosmarrveshjet mes dy mbretërve dhe mëkëmbësve. Për këtë arsye, armiqtë e Islamit janë joshur gjithmonë kur mbretërit musliman kanë qenë të shumtë dhe me kontradikta. Çdo njëri prej tyre veçohej në vendin e vet dhe secili kërkonte pushtetin mbi tjetrin. Mirë funksionimi i qiejve dhe i tokës, rregullësia dhe renditja e çështjes së krijesave në një sistem shumë perfekt janë argumente mjaft të qarta se aty ekziston vetëm një Zot të adhuruar me të drejtë, një Zot të cilit i përket mbretëria dhe falënderimi, ngjallë dhe vdes, i cili mbi gjithçka është i plot fuqishëm dhe se çdo i adhuruar tjetër, duke filluar prej arshit të tij deri në fund të tokës, është i pavërtet. Allahu Xheleshanuhu ka thënë: "Allahu nuk ka marrë për vete kur farë fëmi, bashkë me të nuk sundon as kush tjetër." Nëse do të ishte kështu, atëherë se cili zot do të veqohej me atë që do të kishte krijuar dhe do të dominon të tjetrin. I lartë, i pastër është Allahu nga çka e përshkruajnë ata. A i ditë fshehtën e të dukshmen. A mos morën ata zota prej toke që mund të arinjallin të vdekurin? Sikur të kishte në to tokë dhe qiej, zotat të tjetër përveç Allahut, ata do të shkatëroheshin, larg prej asaj që e përshkruajnë është Allahu, Zoti i Arshit, ai nuk pyetet për atë që bën, ndërsa ata pyeten. Thuaj, sikur të kishte zotat të tjerë përveç ti, si kundër thonë ata, atëherë ata do të kërkonin rrugë drejt Zotit të fronit për t'ja marë pushtetin. Thuhet se shprehja do të kërkonin rrugë ka kuptimin e mbizotërimit dhe sundimit, ashtu si që bëjnë mbretërit me njëri tjetrin. Për këtë flet edhe një ajet tjetër, do të dominonte njëri mbi tjetrin. Shehu jon, Allahu e më shiroft, ka thënë: "Kuptimi i sakt është se ata do të gjenin rrugë që t'i afroheshin dhe t'i bindeshin Zotit të tyre, prandaj, si mund t'i adhuroni ata në vend të ti? Si kur të ishin zota, si që thonë ata, atëher ata, me këtë që bëjnë, do të ishin robër të ti.
Për këtë fakt flasin disa argumente. Thënja e Allahut Xheleshanuhu, të tillët, zotat që këta polusin, kërkojnë vet afrimin, shpresojnë në mëshirën e ti dhe i friksohen dënimit të ti, që do të thot, këta që ju adhuroni veçmeje, janë vetë robërit e mi, si qeni dhe ju të cilët shpresoni të mëshira ime dhe keni frikë nga dënimi im, atëherë, përse i adhuroni ata për veçmeje? 2. Allahu larktmetave qoftë nuk ka thënë, do të kërkonin në rrugë kundër ti, por ka thënë, do të kërkonin drejt Zotit të fronit. Kjo fjalë përdohet për të treguar për afrim, ashtu siç thuhet në fjalën e tij: Kini frikë Allahun dhe kërkoni afrim drejt tij. Kurse për fitoren përdoret fjala mbi, siç thuhet në fjalën e tij: E nëse ato gratë ju binden, atëherë mos kërkoni rrugë, për të kujtuar konfliktet e ndodhura më parë mes jush e më pas t'i ndëshkoni mbi to. 3. Ata, politeistët, nuk kanë thënë se zotat e tyre kërkojnë triumfin dhe as pushtetin mbi të, ndërkohë që ai vetë, larg të metave qoftë, ka thënë, sikur të kishte zotat të tjerë përveç ti, si kundër thonë ata, por ata thonin se zotat e tyre kërkojnë afrimin drejt ti, dhe të parafruarit e tyre drejt ti bëhet pak e nga pak. Ai është përgjigjur se, nëse çështja është kështu sikur thoni ju, atëherë këta zota do të ishin robër të ti. Përse pra i adhuroni?